shpesh herë këto grupe kriminale kanë pasur goditjen e policisë dhe kanë pasur nga njëra anë, por kanë marrë nga ana tjetër mbështetjen e drejtësisë. Ministri britanik Alan Duncan në intervistë ekskluzive për Ora News kërkon luftë të fortë ndaj krimit të organizuar, kriminalët s'mund t'ia hedhin paq. PD dhe LSI bën bashkë në kërkesën drejtuar presidentit Meta për zbardhjen e mbledhjes së Këshillit të Sigurisë ku diskutuat çështja e kanabizimit. Çështjet e nxehta të mbetura mes Shqipërisë dhe Greqisë për fshi ligjin e luftës dhe detin diskutohen të premten mes ministrit Bushati dhe homologut Kocias. Tragjedini një familje shqiptare që jetonte në Itali, burri i therr me thik bashkëshorten ndeksa fëmia qëndronte në dhomë ngjitur, reagon edhe ministri Miniti. Fermerët heqin dorë nga pagesa e kontributeve shoqërore, alarmi jepet në Komisionin e Ekonomisë ku u kërkuan ndryshimi i skemës brenda 2 viteve. Mirëmbrëma, shikues nderuar, jemi drejt për së drejti në radio televizionin Ora News. Ky është edicioni qendror i lajmeve, do të jeni më gjerësisht me zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Ministri britanik për Europën dhe Amerikën Alan Duncan në një intervistë ekskluzive të dhënë për Ora News thekson mbështetjen për luftën ndaj krimit në Shqipëri. Po ashtu ai nënvizoi se barazia para ligjit është thelbësore në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Ministri britanik për Europën dhe Amerikën Alan Duncan vizitoi krerët më të lartë të shtetit shqiptar në kuadër të bashkëpunimit me Shqipërinë për luftën ndaj krimit organizuar. Alan Duncan dha një intervistë ekskluzive për Ora News ku theksoi se lufta kundër krimit organizuar është shumë e rëndësishme për një shtet serioz në mënyrë që të gjithë të jenë të barabartë përpara ligjit. Nëse ka njerëz që bëjnë gjëra të gabuara, të mos ja hedhin paq, të përjashtohen nga sistemi dhe jo të bëhen pjesë e sistemit. They are excluded from the system, not made a part of the system. And so what we want is an Pra ajo që ne duam është që në Shqipëri ku krimi organizuar nuk është parë ndonjëherë në partneritet me qeverinë, bizneset apo me këdo, duhet të zhduket tërësisht nga vendi dhe kultura e tij në mënyrë që ju të keni një qeveri të pastër. Duncan theksoi se Mbretëria e Bashkuar po punon ngushtë me qeverinë shqiptare për të u siguruar që kriminalët të mos ja hedhin paq për atë që kanë bërë. We work very closely with the government and of course Po punojmë me qeverinë mbi krimin që në fakt nuk gjendet kur vetëm në një shtet. Zakonisht i kalon kufit midis shteteve, pra na prek gjithashtu edhe neve. Ne punojmë ngushtë për sa i përket bashkëpunimit policor dhe të sigurohemi se ky vend është i pajisur mirë për të goditur seriozisht krimin e organizuar, edhe jo ta injorojë si një problem të tjetër kujt. someone else's problem. Ministri britanik konfirmoi mbështetjen e vendit të tij në raport me integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, ndërsa u shpreh se qeveria duhet të krijojë kushtet e duhura në mënyrë që biznesi të zhvillohet ashtu si duhet. Ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj ka folur për herë të parë në lidhje me ngjarjen e Elbasanit ku u sekuestruan rreth 800.000 euro dhe 2 patenta të ish-ministrit të Brendshëm Samir Tahiri. Në Komisionin Parlamentar të Sigurisë Kombëtare, Xhafa tha se nisur nga shqetësimet e opozitës ka urdhëruar një kontroll institucional për sjelljen e policisë gjatë aksionit. Ministri i Brendshëm po ashtu përballë me akuzat forta të opozitës, të cilët theksuan se kupola drejtuese e policisë është e zhytur në krim, dhe se kryeministri Rama mbron bandat, por Xhafa i tha se është drejtësia ajo që po mbron krimin, ndërsa paralajmëroi publikimin e fakteve konkrete. Ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj i thirrur në Komisionin e Sigurisë Kombëtare për buxhetin e dikasterit që ai drejton. Tha se ka urdhëruar shërbimin e kontrollit të brendshëm për të hetuar sjelljen e policisë dhe në qoftë se është respektuar ligji ose jo. Xhafa tha se policia e shtetit ka respektuar ligjin, por vendimi për kontroll lidhet me shqetësimet e ngritura nga opozita. A mund ta bëni një koment rreth fshehjes nga ana e policisë shtetit të skandalit të Elbasanit? Policia e shtetit ka bërë detyrën konform ligjit. Nisur nga shqetësimet që janë trajtuar, përfshi dhe shqetësimet e politikës, kam ngarkuar shërbimin e kontrollit të brendshëm ta hetoj dhe të arri në përfundime. Duke folur për task forcën kundër krimit, ministri i Brendshëm tha se ajo asistohet nga ekspertë të FBI-s dhe policive partnere europiane për efektivët që do të jenë në këtë strukturë. Xhafa tha se buxheti parashikon një trajtim ndryshe të pagave të tyre. Këtu do të ketë një trajtim të veçantë, e ngjashme me modelin që do të përdoret më pas me Byron Kombëtare të Hetimit. Është motivuese për njerëzit që do të jenë në vijën e parë të luftës kundër grupeve kriminale.
Në përgjigje të akuzave të opozitës, Xhafaj dha dhe arsyet pse nuk shkarkon drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit. Unë nuk mund të kërkoj të shkarkohet drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit se ka shqetësime një forcë politike. Opozita shpërtheu në akuza ndaj policisë së shtetit duke theksuar se kupola drejtuese është e zhytur në krim. Nuk është folur kur ndonjëherë në historinë e këtij vendi që policë dhe drejtues policie, zoti ministër, të ndihmojnë trafikantët për të ngarkuar kafe dhe maune me drogë. Por ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj tha se policia po kthehet në institucionin më të besueshëm për qytetarët, ndërsa gishtin e akuzës e drejtoi tek sistemi i drejtësisë. Ajo që ka munguar dhe vazhdon të mungoj është fakti se shpesh herë këto grupe kriminale kanë pasur goditjen e policisë dhe kanë pasur nga njëra anë, por kanë marrë nga ana tjetër mbështetjen e drejtësisë. Dhe kjo është realisht shqetësuese. Në ditët që vinë, ne do të nxjerrim të dhëna dhe fakte konkrete që provojnë pikërisht këtë konkluzion që po them sot. Gjykata për krime të rënda vendos burg pa fat për shtetasin Nezar Seiti, antari grupit të vëllezërve Habilaj të akuzuar për trafik droge mes Shqipërisë dhe Italisë. Vendimi vjen pas provave të reja të paraqitura pranë trupit gjykues nga ana e organit të akuzës. Prokuroria paraqit prova të reja dhe bin gjykatën për të lënë në burg pa afat shtetasin Nezar Seiti, antari grupit të vëllezërve Habilaj, të akuzuar për trafik droge mes Shqipërisë dhe Italisë. Në seancën e së mërkurës, ku gjykata e krimeve të rënda shqyrtoi vlerësimin e masës së sigurisë për Nazar Seitin, organi i akuzës tha se ka prova të reja dhe kërkoi mbajtjen në burg të personit të kërkuar nga Italia. Prokurorët lexuan në gjykatë përgjime ambientale nga dosja italiane, ku Nazar Seiti ka qenë të paktën në 8 raste me Florian dhe Mojsi Abilajn dhe kanë folur për aktivitetin kriminal. Sipas tyre, bazuar në dokumentat e reja hetimore të ardhura nga Italia, emri i Seitit del në përgjimet që janë mbështetësve Mojsi Abilaj dhe Florian Abilaj pas vitit 2014 në vazhdim. Përfaqësuesit e akuzës pretenduan se Seiti me Abilajt kanë udhëtuar drejt Italisë dhe kanë takuar avokatin e Sabaudin Çelës dhe i kanë dhënë para. Gjithashtu, sipas prokurorëve, ata janë përgjuar në vende kur po shkarkohej droga. Pas këtyre të dhënave të reja të dorëzuara në seancë nga prokuroria, avokati i arrestuarit kërkoi kohë për të njohur më aktet dhe më pas kërkoi që akuzuarit të ekstradohet në Itali për të përballur me drejtsinë italiane si antarët e tjerë të grupit. Ndërkohë gjykata, pasi dëgjoi pretendimet e palëve, e la në burg pa afat të dyshuarin, duke rrëzuar në këtë mënyrë kërkesën e avokatit. Nuk kam asnjë koment. Solli prokuroria prova të reja. Nuk kam asnjë koment. Nezar Seiti u ndaluar në Vlorë 20 ditë më parë, pas gjetjes së 3.9 tonëve kanabis, në një banesë ku ishte magazinuar për llogari të grupit të vëllezërve Habilaj. Gjykata kërkoi masën e sigurisë 20 ditë burg për Nazar Seitin, me qëllim ekstradimin e tij drejt Italisë, duke i lënë kohë prokurorisë për paraqitjen e provave të reja. Partia Demokratike kërkon nga presidenti i Republikës Ilir Meta publikimin e diskutimeve në mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare, ku diskutua pikërisht çështja e kanabizimit të vendit. 7 deputetë të opozitës kanë firmosur kërkesën, e cila vjen pas deklaratës së ish-presidentit Bujar Nishani, i cili pak ditë më parë ka theksuar se situata aktuale ka qenë pjesë e këtyre diskutimeve. Me 7 deputetëve, 2 prej tyre janë nga ana Lëvizje Socialiste për Integrim. Unë do të ftoja me gjithë gazetarët që të kërkonin tashmë transkriptin e asaj mbledhje të Këshillit të Sigurisë Kombëtare dhe të perifrazonin qëndrimet nga presidenti i Republikës dhe secili prej anëtarëve të Këshillit të Sigurisë Kombëtare, përfshirë edhe ministrin e Brendshëm të kohës. Pak ditë pas thirrjes së ish-presidentit Nishani, që në një intervistë për Channel One kërkoi të zbardhet mbledhja e fundit e Këshillit të Sigurisë Kombëtare, 7 deputetë Partisë Demokratike dhe Lëvizje Socialiste për Integrim i janë drejtuar me një letër kreut të shtetit Ilir Meta për këtë çështje. Në kërkesë bëhet thirrje presidentit që të bëjë publike diskutimin për problematikën e kanabisit në mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare të 11 nëntorit të një viti më parë. Letra, që është firmosur një ditë më parë, mban firmën e 7 deputetëve të Sigurisë Kombëtare, mes të cilëve Flamur Noka, Isuf Çela, Xhemal Gjungshi, Myslim Murizi, Ervin Saliani dhe Luan Rama e Ndrit Brahimllari në radhë të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Në letrën drejtuar kreut të shtetit kërkohet që të bëhet publike se çfarë kanë raportuar institucionet e sigurisë dhe zbatimit të ligjit për situatën e drogës. Në kërkesën e tyre, deputetët parashtrojnë se kjo vjen në një kohë kur ka një ndjeshmëri të lartë për situatën e rëndë të krijuar me përfshirjen e zyrtarëve të lartë në trafikun e drogës dhe pas skandalit që ka dalë në media, ku rezulton se nga hetimet e prokurorisë së Katanias, ish-ministri i Brendshëm ka pasur lidhje direkte me aktivitetin kriminal të bandës së Habilajve. 7 deputetë shkruajnë se është me interes publik të dimë sot të dhënat e asaj kohe
edhe mbi të gjitha angazhimet e marra nga institucionet dhe nga qeveria në atë mbledhje për luftën ndaj drogës dhe për të bërë një ballafaqim me rezultatet e dhëna. Në këtë mbledhje, kreu i qeverisë përfaqësohej nga zëvendës kryeministri Niko Peleshi, pasi ndodhej në një vizitë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pas mbledhjes, ish zëvendës kryeministri i asaj kohe deklaroi se kjo çështje ishte politizuar duke paralajmëruar hartimin e një strategjie. Zyrtar të Byros Federale Amerikane të Hetimit, FBI, u takuan me drejtorin e përgjithshëm të Policisë së Shtetit Shqiptar, Haki Çako, dhe shefin e hetimit të krimit organizuar një ditë pas njoftimit për nisjen e aksionit kombëtar Fuqia e Ligjit. Gjatë takimit me zyrtarët e FBI, mësohet se krerët e policisë shqiptare kanë diskutuar për luftën ndaj krimit organizuar dhe trafikun e drogës. Një ditë pas njoftimit për nisjen e operacionit kombëtar Fuqia e Ligjit kundër krimit organizuar dhe trafikut të drogës, drejtori i përgjithshëm i Policisë Shqiptare Haki Çako zhvilloi një takim me përfaqësuesit e Byros Federale të Hetimit në SBA. Burimet zyrtare njoftuan se drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit Haki Çako priti përfaqësuesin e FBI, që do të asistojë policinë e shtetit në luftën kundër krimit organizuar, korrupsionit, trafiqeve dhe terrorizmit. Gjatë takimit me dy përfaqësuesit e FBI-s, atasheun e FBI Legat Jack Liao dhe Mark Newhouse, agjent special i FBI-s, i specializuar për hetimin e krimit organizuar, u vlerësua me nota shumë pozitive bashkëpunimi mes FBI-s dhe Policisë së Shtetit në luftën kundër terrorizmit, si dhe lufta kundër kultivimit dhe trafikimit të kanabisit e bërë nga Policia e Shtetit këtë vit, duke e cilësuar si histori suksesi. Po kështu mësohet se në takim u konfirmua vullneti i zyrtarëve amerikan për të ndihmuar policinë shqiptare kundër krimit organizuar dhe në mënyrë specifike kundër krimit financiar, transfertave të palishme dhe aseteve të ardhura nga aktivitete kriminale. Drejtori i përgjithshëm Çako është shprehur se eksperjenca e hetuesve amerikanë të FBI do të shërbejë për orientim drejt rrugëve më të mira për të goditur dhe vënë përpara përgjegjësisë grupet e strukturuara kriminale. Zyrtarët e FBI janë takuar me drejtorin e Departamentit për hetimin e krimit organizuar dhe krimet e rënda, Idajet Feskaj, i cili bëri edhe prezantimin e task force-së së krijuar në Policinë e Shtetit, posaçërisht për operacionin Fuqia e Ligjit. Burimet zyrtare thanë se takimet e zyrtarëve të FBI do të vazhdojnë gjatë ditëve të ardhshme edhe me zyrtarë të tjerë të Shtetit Shqiptar. Partia Socialiste dhe Partia Demokratike janë përplasur në mbledhjen e Komisionit Parlamentar të Ligjeve, ku ishin parashikuar diskutimi i projekt buxhetit për disa institucione të drejtësisë. Shkak për nisjen e debatit u bë deklarata një ditë më parë deputetit Partisë Socialiste Ulsi Manja, i cili akuzoi prokurorinë se po përdor standard të dyfisht për çështjen e hetimeve. Përsa i përket buxhetit, palët të rënë dakord që disa institucione, siç është edhe prokuroria, të pranojnë kërkesën për rritjen e tij. Diskutimi i buxhetit për institucionet e drejtësisë në Komisionin e Ligjeve është zhvilluar me debate të forta mes opozitës dhe mazhorancës, të cilët nuk i kanë kursyer akuzat politike, ku në qendër ishte trafiku i drogës. Fillimisht ka qenë deputeti i Partisë Demokratike Eduard Alimi, që i ka kërkuar kryetarit të Komisionit Ulsi Manja të mos bëjë kamikazin e kryeministrit, duke i kujtuar deklaratën e tij të një ditë më parë kur sulmoi prokurorinë. Dhe ti s'do ta bësh më. Po të të marrë letë ty unë se çfarë bëj. Pse s'do ta bësh? Ja ta them pse s'do ta bësh. Po nuk më mëson dot ti mos e për çfarë. E para një, po dëgjoj një herë pastaj fol. Po nuk kam nevojë me ju. Dëgjoj, mund vazhdoni. E para një herë sepse je kryetari i komisionit vazhdoni me e para një herë se je kryetari i komisionit ligjeve. Kryetari i komisionit ligjeve jam këtu në sallë, unë atje jam deputeti i Komisionit. Dëgjoj pastaj jep argumentat vazhdoni me buxhetin. Po s'kam nevojë për argumentat, ik shkoj para një sepse je kryetari i komisionit me buxhetin. Dhe si kryetari i komisionit zyra e administrimit buxhetit gjyqësor. Si kryetari i komisionit ligjeve, mos ma thua. Po le tani. Si kryetari i komisionit. Po s'kam nevojë për leksione. Të ndalohet që të sulmosh prokurorinë për një çështje të caktuar. Por kundër përgjigjja e Manjës ishte e shpejtë dhe me kundër akuzë për Halimin. Para se ti je politikan, unë dhe ti jemi profesionist të ligjit. Vazhdo. Dhe si profesionist të ligjit, duhet ta dish, ke qenë prokuror, unë kam qenë avokat. S'duhet ta bësh kurrë. Ti ke qenë anën e krimit, unë kam qenë anën e shtetit. Debati mes opozitës dhe mazhorancës u rindes pas kërkesës së sekretarit të përgjithshëm të prokurorisë, i cili kërkoi një shtesë në organik prej 58 personash, midis të cilëve dhe shtim stafi për strukturën e dekriminalizimit, ku deputeti i Partisë Socialiste Bashkim Fino u tregua më bujar se ç'duhet. 58 punonjësish janë të ndarë si më poshtë. Dhe struktura dekriminalizim me krijuar pranë prokurorisë përgjithshme ka nevojë për një shtesë prej 6 punonjësish, nga të cilët 2 oficerë të policisë gjyqësore, 3 punës civil, specialist jurist dhe 1 sekretar, nisur edhe nga numri lartë i çështjeve që ata marrin në shqyrtim. Duhen 6 për dekriminalizimin? Dekriminalizimi është i përkohshëm apo jo? Mbaron, do ikim.
Të vëmë 10, po të lutem, të vëmë 10. Të japja fat 3 muaj, 6 muaj. 10 veta, jo 6. 10 veta. Pam, të emërojmë, të fillojmë punë në një anën në prokurori, të bëjnë qelizëm të plot, jo vetëm politikës, por edhe administratës lartë. Edhe institucionet e tjera si zyra e buxhetit gjyqësor, LTKP-ja dhe gjykata kushtetuese kërkuan shtesë stafi që në parim u pranua nga komisioni, duke pritur një diskutim me përfaqësuesit e Ministrisë së Financave. Partia Socialiste ka akuzuar sërish prokurorin se po përpiqet që të mbyllë çështjen Çez pa kryer asnjë hetim. Taulant Balla tha se organi i akuzës po punon me standard të dyfisht dhe i paralajmëroi se drejtësia e re po vjen. Antarët socialistë të Komisionit Hetimor për Çezin i kanë kërkuar prokurorisë të çojë deri në fund hetimet për këtë çështje. Sipas numrit 2 të Partisë Socialiste Taulant Balla, prokurorët po kërkojnë mbylljen e çështjes pa marrë në pyetje asnjë të akuzuar, duke theksuar se organi i akuzës po punon me standard të dyfisht si militant politik. Kush janë këta prokurorë që është dhënë drejta që të mos marrin fare në konsiderat? E ky është një akt tepër i rrot. Nuk merret fare në konsiderat se çfarë ka hetuar Kuvendi i Shqipërisë. Prova rënqetëse të korrupsionit shtetëror. Pse ky standard krejti dyfisht i prokurorisë e komprometon tërësisht këtë organ, si të përdorur në funksion të luftës së dëshpëruar për pushtet. Balla tha se drejtësia e re do të vi shumë shpejt, duke paralajmëruar prokurorët se nuk do të kenë më vend në këtë sistem. Por t'jeni sigur që drejtësia e re po vjen dhe këta prokurorë e këta gjyqtarë që kanë vendosur ta kenë aleat korrupsionin e krimin, këta nuk kanë më vend në Shqipëri. Doni peshë më dhej, ja ku i keni peshë më dhej. Organi i akuzës në muajin shtator ka dërguar në gjykatë kërkesën për mbylljen e çështjes Çez, pasi sipas prokurorisë në dosje nuk ekzistojnë elemente veprës penale, ndërkohë më 24 nëntor gjykata pritet të vendosë mbi këtë kërkesë nëse do ta pushojë apo jo çështjen. Alianca PD-LSI duket se po nis të funksionojë edhe në rang lokal, ku në Bashkinë e Qytetit Bregdetar të Durrësit, këshilltarët e 2 forcave politike kanë bashkuar votat duke rrëzuar paketën fiskale të vitit 2018. Këshilltarët e 2 forcave politike në opozit kanë propozuar ulje të taksave, gjë që në fakt nuk është marrë parasysh nga këshilltarët e Partisë Socialiste. Alianca PD dhe LSI jep goditjen e parë në Këshillin Bashkiak të Durrësit duke rrëzuar paketën fiskale të vitit 2018, që ra me 20 votat e PD-s dhe LSI-s, kundrejt 19 votave që kishin socialistët. Në fakt, alianca e 2 partive e cila ka funksionuar këto ditë edhe në politikën e madhe, u vurej që në fillim të diskutimeve, ku këshilltarët e Partisë Demokratike ju bën të qartë drejtuesve të bashkisë që të marrin në konsiderat propozimet ose t'i hedhin në votim ato, çka nënkuptonte se 2 partitë kishin shumicë në 40 këshilltarët e pranishëm në mbledhjen e radhës. Bashkia propozoi të njëjtin nivel taksash për bizneset dhe qytetarët, por bashkimi votave PD-LSI bëri që paketa të rrëzohet, pasi të majtët nuk morën parasysh propozimet e Partisë Demokratike dhe LSI-s. Janë menduar disa ndryshime për tarifat e për vitin e ardhshëm. Duhet të thënë që viti 2017 ka qenë një pasnajse territoriale, ka qenë viti që dhe bashkia ka që pasur këto tarifat të taksat, që ka vendosur së bashku, dhe me kemi qenë dakorde me opozitën dhe për ndryshime, ka qenë një vit stabil dhe këtë mendoj që në vitin 2018 nuk do të ka një ndryshim të madh. Por këshilltarët e PD-s dhe LSI-s kërkuan që disa tarifa të ulen, ndërsa një pjesë tjetër të bëhet zero. Shkëlqim Fortuzi dhe Armand Teliti propozuan që të mos rritet tarifa e plazheve private dhe që në zonën e fshatit hiqet fare tarifa e parkimeve, si dhe të rishikohej taksa fikse për banesat private. Nëse pranohen nga bashkisa apo jo, që por lidhet në votim të lidhet me propozimet tona ose nëse jo të marrin edhe vendimin tonë që do të bëjmë paketë. Tashmë pritet që propozimet të shqyrtohen nga komisionet përkatëse, derisa të zhvillohet mbledhja e radhës së Këshillit Bashkiak. Çështjet e mbetura pezull prej periudhës së luftës së dytë botërore do të diskutohen të premten mes ministrit shqiptar Ditmir Bushati dhe homologut të tij grek Nikos Kocias, ku në tryezën e debatit është çështja e minoriteteve, kufiri detar dhe problemet e pronësisë. Ministri për Evropën dhe punët e jashtme Ditmir Bushati konfirmon se ditën e premte do të diskutojë me homologun e tij grek Nikos Kocias çështjet e mbetura pezull mes dy vendeve. Lajmi është konfirmuar nga ministri Bushati pas diskutimeve të buxhetit të vitit 2018 në Komisionin Parlamentar. Mësohet se pikat të takimeve
Do të jenë dhe çështjet e nxehta si kufiri detar, ligji i luftës, çështja e pronave të shtetasve në të dy anët e kufirit. Pjesë e çështjeve konsiderohen edhe sot e kësaj dite të nxehta apo të komplikuar që nga shporta e luftës së dytë botërore që është e paadresuar e deri tek çështjet e aktualitetit që kanë lidhje me shërbimet konsullore, që kanë lidhje me të drejtat e pakicës. Në diskutimin e buxhetit, ministri Ditmir Bushati është përballur me përfaqësuesit e opozitës. Në 2016, në vizitë së bashku me kryeministrin Rama, kur u prit nga presidenti Obama në shtëpinë e Bardh, ministri i Brendshëm i asaj kohe, zoti Sajmir Tahiri, me drejtorin e FBI-s, kanë firmosur këtë marrëveshje, frytet e cilës ne po i marrim sot këtu. Prandaj, mos u tremni fare as nga prezenca e agjentëve të FBI-s në Shqipëri, as nga prezenca e përfaqësuesve të institucioneve të ligjzbatimit. Për vitin 2018, buxheti i dhënë për diplomacinë shqiptare ka vlerën e 20 milionë eurove dhe është i fokusuar në 5 prioritete, si hapja e bisedimeve për antarësimin e Shqipërisë në BE, procesi i regjistrimit të emigrantëve, për t'i dhënë mundësinë e votimit nga shtetet ku jetojnë, bashkëpunimi rajonal, por dhe organizimi i samitit të dytë të diasporës. Doganat e Kapshticës dhe të Kakavijës do të ndalojnë punë për 24 orë gjatë ditës së enjte për shkak të një greve të palës greke. Gjatë kësaj kohe do të lejohet vetëm lëvizja këmbësorëve, ndërsa policia e kufirit kërkon nga qytetarët të anulojnë planet e lëvizjes drejt Greqisë me mjete dhe të shmangin konfuzion në pikat doganore. Greqia do të ulë sërish traun e doganës në kufi me Shqipërinë, por këtë herë jo për një defekt në sistemin kompjuterik, po për shkak të një greve të paralajmëruar të doganierëve. Pikat e kalimit kufitar të Kapshticës në Korçë dhe Kakavijës në Gjirokastër do të mbyllen për 24 orë për këtë shkak dhe në pikat e kalimit të kufirit do të lejohet vetëm lëvizje e këmbësorëve. Policia kufitare apelon drejtuesit e mjeteve që kanë planifikuar lëvizje drejt Greqisë të anulojnë planet dhe të evitojnë konfuzionin në pikat doganore. Policia kufitare kërkon mirëkuptimin e drejtuesve të automjeteve që kanë planifikuar të qarkullojnë me automjetet e tyre në drejtim të Greqisë, të anullojnë lëvizjet dhe të mos grumbullohen në pikat e kalimit kufitar, duke sjellë konfuzion. Dogana e Kapshticës do të pezulloj punën mes natën e kësaj të enjteje, datë 9 nëntor deri në orën 23:50 minuta të së njëjtës ditë, ndërsa në Kakavi nuk do të lejohet qarkullimi i automjeteve nga ora 7 e së enjtes deri në orën 7 datës 10 nëntor. Fundjavën e kaluar, lëvizja e lirë mes Shqipërisë dhe Greqisë u bllokua për afro 48 orë për shkak të një defekti në serverin e sistemit Teams të Greqisë. Njëri nga quksi Librazhdit i dha fund jetës duke u vethedhur nga ura e Bushtricës mesditën e kësaj mërkure. Fatjon Feçi, nxënës i vitit të tretë në shkollë të mesme, bëri 2 orë mësim para se të ndërmerte aktin ekstrem që la në fakt pas dyshime mjaft të mëdha. Drejtoria e institucionit arsimor ka deklaruar se i riu ishte shoqëruar nga e ëma në mëngjes në shkollë, e cila i kishte kërkuar mësuesve që të mos e pyesnin në mësime pasi i kishte munguar 2 ditë. Një 18 vjeçar nga fshati i Qukës i Librazhdit i dha fund jetës duke u hedhur nga ura e Bushtricës. Fatjon Feçi gjeti vdekjen e menjëhershme pasi ura ka një lartësi prej afro 50 metrash, ndërsa akti ekstrem la pas dyshime të mëdha mbi arsyet. Ai ishte nxënës i vitit të tretë në shkollën e mesme të Bashkuar Dilaver Nezha në Qukës. I riu ishte paraqitur normalisht në shkollë dhe pasi kishte bërë 2 orë e para të mësimit, është larguar dhe ka kryer aktin ekstrem. Ora News kontaktoi me drejtoren e shkollës mesme, Mirjana Golikja, e cila konfirmoi se ai ishte shoqëruar në mëngjes nga ëma, e cila u ka kërkuar mësuesve të mos e ngrinin në mësim për shkak të një vizite mjekësore që kishte kryer në Tiranë. Nëna e shoqëroi sot në shkollë, i kërkoi mësueses të mos e ngrinte në mësim, pasi ai kishte munguar për 2 ditë për një vizitë mjekësore për syt në Tiranë. Ishte nxënës i rregullt në shkollë dhe nuk kishte shfaqur asnjë problem. Policia lokale ndërkohë pas veprimeve të para në vendin e ngjarjes theksoi se mbi trupin e të riut nuk kishte shenja dhune duke përjashtuar kështu pistën e përfshirjes në konflikte. Një krim i rënd në familje ka tronditur sot komunitetin shqiptar në rajonin e Friuli Venecia Giulia në Itali. Shqiptarja Migena Këllezi është vrarë me thik nga bashkëshorti i saj, i cili më pas ka telefonuar policin. Burime zyrtare bën me dije se çifti kishte pasur grindje ditët e fundit, kjo ndoshta prej faktit që autori i krimit ishte i papunë. Djali i tyre i vetëm, 8 vjeçar, ka qenë duke fjetur në dhomë në momentin e ngjarjes
ndërsa pas krimit është shprehur edhe ministri i brendshëm italian Marco Minniti. Tragjedi në kulmin e një grindjeje midis një çifti shqiptarësh, raportit të cilëve prej kohësh me sa duket ndodhi në krizë. Kështu e kanë përshkruar mediat italiane tragjedinë e familjes shqiptare, ku burri goditi deri në vdekje me thikën e kuzhinës gruan e tij, ndërsa djali 8 vjeçar ishte ende në gjumë. Viktima, 30 vjeçarja Migena Këllezi dhe bashkëshorti i saj, 37 vjeçar Dritan Sulollari, jetonin prej vitesh në shtetin Fshin, ku edhe ishin pajisur së fundmi me pasaport edhe në shtetësi italiane. Ngjarja e rëndë ka ndodhur në orët e para të mëngjesit të së mërkurës, ku autori pasi e ka goditur disa herë gruan ka telefonuar më pas policin, së cilës i kishte treguar se çfarë kishte bërë. Autoritetet thonë se djali ndodhej ende në gjumë dhe se autori i ngjarjes ka qëndruar pranë bashkëshortes së tij pa jetë deri në mbërritjen e policisë, duke u kujdesur që djali të mos e shihte nënën e tij pa jetë. Shtëpia e çiftit ku burri ishte i papunë prej pak kohësh ndodhej në qendër, fare pranë bashkisë, dhe karabinierët kanë mbërritur në vendin e ngjarjes, kanë gjetur autorin të ulur pranë bashkëshortes që kishte vrarë pak minuta më parë. Asistentët social dhe një psikologe është duke e trajtuar fëmijën, ndërsa kolegët e viktimës kanë rrëfyer natyrën e qetë dhe mjaft të përkushtuar në punë dhe në familje të Migenës. Kolegët e saj tregojnë se Migena ishte një nënë e përkryer, e cila kujdesej për djalin e saj në çdo moment, ndërsa e folura në mënyrë perfekte e gjuhës italiane nuk e dallonte atë nga shtetasit italian. Dritan Sulollari, që disa kohë më parë kishte punuar në një piceri e prej shumë kohësh ishte i papunë, është arrestuar nga policia italiane me akuzën e vrasjes. Për ngjarjen ka reaguar edhe ministri i brendshëm italian Marco Minniti, i cili për koincidencë ishte thirrur në komisionin parlamentar pikërisht për dhunën mbi baza gjinore. Vetë ministri ka informuar komisionin se këtë mëngjes kishte ndodhur një krim në familje ku burri kishte vrarë gruan e tij me thikë. Ministri i brendshëm italian ka shprehur shqetësim për rritjen e rasteve të dhunës në familje, duke kërkuar më shumë vëmendje në parandalimin e tyre, pasi këto forma dhune, sipas tij, vendosin në pikpyetje qytetërimin e një shteti.